Po në fakt, në Shqipëri, shoqëria civile ka kohë që hesht. Çfarë ka ndodhur? Këtë do ta mësojmë tani nga monologu interpretuar me shumë mjeshtri nga Romir Zalla. Mirë mbrëma, sot kam vendosur të dalë për para jush edhe t'ju flasë si një intelektual i thjesht. Sot, unë, goja e shoqërisë civile, shqiptare, dua t'ju them që jam shqetsuar shumë sepse po ma çan kokën prapanica e shoqërisë civile shqiptare. Mu afluaj një ditë prapanica e shoqërisë civile shqiptare dhe më tha, o goj, o goj, o gocë, po qa ke që fletë me gocë? Po myllëm, myllëm, mos folë, mos folë, o, mos folë, po të themë. I thash, mu i prapanicë, mu i gru. Po si të mos flasë mu i gru? Po unë jam goja e shoqërisë civile shqiptare, unë duhet të reagoj, duhet të flasë për problemet në Shqipëri. Po që pun kemi gocë, po që pun kemi gojë, po mos folë, mos folë, po myllëm, myllëm, mos folë fare, po të themë. Si të mos flasë, i thash, si të mos flasë? Mos flasun për problemet e Shqipëri, mos flasun që ne nuk e fituam statusin e vendit kandidat, mos flasun për papunësin, mos flasun për varfërin, mos flasun për fatura a forfe, mos flasun për të tëra problemet që ka Shqipëria, si thua ti? Unë jam goja e shoqërisë civile, unë duhet të debatoj, duhet të flas, duhet vetëm të flas, po rrimi gocë, o gocë, tha prapanica e shoqërisë civile. Rrimi mos fol ti që të haj unë. I thash, po që duhet hash ti, i thash, ti mirje. Jo, unë mirë jam, po unë, si prapanicë shoqërisë civile, do doja që për shumë të fitoja ndë një lekë. Ose do doja që të ulesha në një koltuk të ngrotë, e të mafë, e të ria aty, oho. Po pse jo, mos bëja dhe në universitet privat, që të mësoj të flasë edhe unë. Sepse shoqëria civile ka ardhur dita që të flasë edhe me prapanicë. Nuk ka pse të flasë vetëm me gojë, më kupton? I thash, muj prapanicë, muj gru. Po nuk flitë të kështu si që thua ti, sepse në qofë se ti i bënd të tëra këto, atere unë, goja e shoqërisë civile, i bje që të mbetën pa punë. Jo, nuk është ashtu, më tha prapanica e shoqërisë civile. Puna jote tani do filloj, sepse ti që sot e tutje nuk do jesh më gojë. Jo, ti do jesh megafon, ti do jesh krërë, purqe, pomë, qenë pabisht, do jesh lapë, sepse vetëm do lëpish edhe do lapësh. Oa, i thash, po pastaj, qërë do përfitojmë ne të dyja nga kjo? Po, po, atere, më vonë, neve, përdore, do ulemi në gjdo studio televizive, e unë do ulem, unë, prapanica e shoqërisë civile, do ulem e do rinë ngrotë e ngrotë, kurse ti, goja e shoqërisë civile, ti do fillosh të lapësh, të lapësh, të lapësh, dhe vetëm të lapësh. Pastaj, do ulesh ti, e do qojë mund, e do filloj të flasë edhe unë, se edhe prapanica mund të flasë, apo jo? Oa, i thash, nuk e kisha menduar kështu. Oa, i thash, ua, sa e fort paske qënë, moj prapanica e shoqërisë civile, e sa e mënqur paske qënë. E, po jam e mënqur unë, se unë jam prapanicë, e, piri menjes. E kupton ti se sa e zgjuar jam unë, a e kupton mi gocë. Ndërsa sa për e fort, me thënë drejtën këto kote fundit, nuk e se jam a që fort sa gjdukem. Dishan nga vitet 92-93, isha e fort, në fakt. Prapanica e shoqërisë civile, isha e fort, por më vonë, filluan të më fërkoni nga njëra anë. E do t'i sikur u zbuta, pastaj filluan të më fustin duart nga ana tjetër, e do t'i sikur u bëra luqe, e do t'i sikur luqë lëku nuk i prish ka pun prapanicës e shoqërisë civile, pra ndaj ta shika ardhur dita që ti si goje shoqërisë civile mos flasësh më, dhe unë si prapanicë luqe e shoqërisë civile të kthehem në prapanicë të një deputeti, e të shkojmë të dy në parlament, e ti të flasësh në foltore në parlamentit, e të thuash çfarë të duash ti, nuk ka rëndësi, vetëm për hallet e Shqipërisë mos fol, kurse unë, prapanica e shoqërisë civile, do bëhem prapanicë deputeti e do ri në një koltuk të ngrohtë. Prandaj lëri llafet, po hajde, hajde ta bëjmë atë rotacionin goj prapanicë, goj mendere, e mbyllë gojën edhe hesht. E kështu ka ardhur dita që shoqëria civile nuk po merret vesh më nëse po flet me gojë apo me prapanicë. Nuk po merret vesh. Faleminderit.